Fundon takimi i ndihmës sekretares amerikane të shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike Karen Donfried me kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike Ali Beaj edhe përfaqësuesit e tjerë zoti Bardhi dhe zonja Tabaku, ndërkohë që Donfried shoqëroi në këtë takim siç e keni parë edhe më herët nga fotot e publikuara edhe në balkanweb.com nga zoti Escobar dhe ambasadoria Yuri Kim. Më herët është takuar zonja Donfried me kryeministrin e vendit zotin Rama, ndërkohë që sa kaq tani pritet agenda të vijojë me një takim tjetër që ajo do të zhvillojë me zotin Tauland Balla, kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Kolegu i Mergus Gjençaj ndjek nga afër të gjitha takimet në fjalë dhe lidhem edhe njëherë sërish me të. Ergus, përshëndetje, deri tani nuk ka patur asnjë komunikim me mediat nga zonja Donfried. Ola, përshëndetje. Nuk ka pasur asnjë komunikim me mediat deri në këtë moment nga zyrtarja e lartë e Departamentit Amerikan të Shtetit. Si kundër the edhe ti, pas këtij takimi me Enkelida Libian, kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zonja Donfried do ketë një takim tjetër me kreun e grupit parlamentar Tauland Balla, dhe ky do të jetë edhe fundi i vizitës zyrtare të zyrtares lartë amerikane këtu në Shqipëri. Menjëherë pas takimit me zotin Balla, zonja Karen Donfried, ndihmë sekretare amerikane e shtetit, do të largohet nga Shqipëria. Ky takim me Enkelida Libian bëhet një rëndësi të veçantë, nëse do të kemi parasysh faktin se ditën e nesërme do të zhvillohet edhe kuvendi kombëtar i thirrur nga Komisioni i Rithëmbëlimit, që drejtohet nga Sali Berisha. E duket se me këtë takim ndihmë sekretare amerikane e shtetit i jep më shumë peshë dhe një zyrtarisht legitimitetin e zotit Enkelida Libian si drejtuesin e detyrë i Partisë Demokratike përveç faktit si për pozicionin e tij që mban si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Nuk kemi informacione të sakta se çfarë kanë diskutuar Enkelida Libian me zyrtaren e lartë amerikane të shtetit në këtë takim që zgjati për rreth 60 minuta, por nga çfarë ato pak gjëra që kemi mësuar është diskutuar për sa i përket situatës politike në Shqipëri. Pra, ky ishte i takimi i vizita zyrtare e zyrtares lartë amerikane të shtetit. E filloi vizitën me një takim me kryeministrin Edi Rama në orën 9 të mëngjesit, vijoi më pas këtu në kryesinë e kuvendit me zotin Enkelida Libian për ta përmbyllur pra këtë vizitë me takimin që ajo do të ketë me kryeun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste zotin Tauland Balla. Është njoftuar ndonjë konferencë për shtyp në përfundim të këtyre takimeve apo jo? Nuk kemi asnjë njoftim zyrtar përsa i përket një konference të mundshme për shtyp të zyrtarës së lartë amerikane të shtetit. Nëse do i referohemi të kalurës, pra vizitave të ngjashme të këtij niveli diplomatik, kemi pasur njoftime për shtyp nga ambasada amerikane, e cila ka përmbledhur dhe ka bërë të ditur gjithçka është diskutuar mes zyrtarëve të lartë amerikanë të shtetit në takimet që ato kanë pasur në Tiranë. Ola, e kuptoj. Faleminderit Ergus për gjitha